Me vlen shapa, është një ndërkënkurente të më të pëlqyer dhe komentuar të përputhen. Mevlani është diskutuar shumë edhe për lidhjen e tij me Lediana Prenga. Mevlani e ka shprehur publikisht pëlqimin ndaj saj, dhe pasi deklaruan se marrëdhënia e tyre ka marrë fond. Bëni like video dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe, që të postoj sa më shumë video nga showbiz i shqiptar. Së fundmi i ftuar në një emision në Kosovë, Mevlani është shprehur se vërtet e ka pëlqyer Ledianën, dhe nëse do të kthehej pas në kohë, nuk do t'i bënte të njëjtat gabime. Unë zgjodha Ledianën, se doja të sheha pak më shumë, edhe unë e kam pëlqyer, me të vërtet nuk kam pse ta mohoj. Nëse do të kthehesha pas, nuk do të bëja të njëjtat gabime, është shprehur Mevlani Shaba.